Po bogre për ti të po të them. Po të se sem kalun. Fal, mos i gjë koma ati që ngarku është kaq? Po ti, mos i gjë papagall ti që fletë kaj shumë? Po ti, mos i gjë gangster që i tho papagall ati. Po ti qaj e ti që ka pike e ti që e fut turirin ku kusë të duhet? Ha? Kujdes ku fle me mua ti, jo, se e ti që të bëjun. Jo, që më bënd ti ma? I sem babit. A i babit të më dhasë 2000 lekshin mua, gjoka po jo? Ti këta shi, oveli! Hajde mora, oveli! Erda, mora, erda, se ka me ty, ma, jo. Kush më ka ardhur mua, more? Ej, fotaq, ik ta minë sepse nuk luaj domino sot me ty, se më ka nardhur një prit nga jashtë shtetit, kam kopa i parë. E, mo, e dhe t'gjo, domino nuk luaj sot me ty. He, ta thash? E më mirë më se su bëqa me ti, dhjo, se më saroj, nuk vi sot për t'luaj të domino. E më mirë, mirë, ikë, se ta... Ikë, hajde, hajde, miru papqin. Oj, lirë, po që mbala të më mi silë këtu se vdicja, vdicja. Po ti ma silë një birë, se dhe u vdicja. Birë, unë të japë të, jo, birë, po edhe hapsin e birës, ja pritë. Hajde. A, more, lirë. Urdo. Ore, Gjaveli. Birë desha po të themë, jo hapsen e birës. Dhe dale më se harova se kam birën të në frigoriferë. Harova fare, ja. Hajde. Hajde, shpejto. Urdo. Bravo, pita ullë dhe këta. Jesë të bëftë mirë. Ikni të gjyshi të që, hajde. E jani për qafonë gjyshin. Gjyshi kujtë të shtaji? Gjyshi tu e mësh. Joni, jo, gjyshi që unë kam në Facebook është 20 vjeç. Po unë më jam gjyshi i tëri. Po e kam dhënë fotografin e ushtris atje në Facebook, kur kam qënë ushtar. Pra ndaj e janë i ke gjyshi ti përqafoj që së më kam marrë mali. Ama i kështë gjyshi se kam marrë pensionin. Se që në kemi, a gjyshi. Po ti, ku t'je se së njënjësi nga rrasa jonë ti? I administratorit të palatit. Si ka më ka marrë dhe këtë padashje. E po, dhjo, hama s'ka gjë, s'prish pun, se më kënaqen me këto përqafimet. Oke. O qysh, e diti që u dhe kap 10 bilek përqafimi, dëmi. Shko kjo, po ti e paske, sa një fatur ujë përqafimin, mërë. O qysh, u dhe shë të leve pesë. Ti? Kurse unë, për 2 bilek, të japë dy përqafime edhe një përqafime. Ja, më sa që nga rritur pazari, Oveli. Unë për 2 milek në gretë 2 tonë dhe një nga të jashtë. Po shtë i përë, janë për mi 3 hektarë, shtë asodër. Digjo, po sa deshët nga gjyshe i go? Lek. Ku ka gjyshe i lek? Edhe ato lek që kishtë të pensionit, lava borgës, ka lek. E, pra. Hajde, i këtë fare. Jo, hajde, tani, se gjyshi s'ka lek, po ka internet. Na, meni këtë telefonin tjep, e futu nga dy shikoni një film, hajde. Ashtë, na, futu ati. Futu në internet. Na, më avon që kodin. Se mbaj, mëni. Ti se mbaj, mëni. E, ma, po. Po, përpi që të kujtohesh, o gjys? Po, se mbaj, mëni, kjo është kodi. Se këtë mbaj, mëni gjithë, mëni. Se mbaj, mëni, futu, se mbaj, mëni. Bravo, shiko një film të shetë. Ore, lirë, të të themon të, që bën ata fëmijët e mi, djari dhe vajza ime? Po tani, ata kishin një takim me një shokun e tyre, dhe anë një drekë se kishin 5 vjetë pa e parë. Që thua, mo? Po si s'ma morën dhe mua ata? E për mirë, ti 3 vjetë keqë si shikon, qke, se për kështu? Po do vinë të më takojnë për stajnë? Po do vinë, o si s'do vinë, që shkës do vinë? Ikin ata po të takuar ty, jenë të Po, alo? Kush është to? Po, ytë virë. Po, me të tatja, po. Mirë është, mirë, top. Top i shfryrë, po top është, top. Udo? Të animo? Hajtë në regullë, erda. Që unë i kalamaja se do ikim. Ku do ikim? Veli, do ikim se ju ka dalë një punë urgjente, duhet të shkojnë të bëjnë qekini në aeroport. Qa thunë? Po, pa më takuar mua? Po, amanët të keqet, më merë dhe mua të takoj fëmijët, se mori mali, të lutët. Ti s'ke lekë, Beveli, ti ke maruar të leket. E, s'kam, po, e di shke, shkruaj atje ke qitapi jotë, ke lista, vërë sa të duash tarifën, se ti paguaj më vonë. Hajde, Beveli, hajde. Hajde, se do të marrë pa lekë sa e radhe. Hajde, një fëmijë. Hajde. Do në marrë shprapsi kaj? Ja, kaj lë ashenësori,
mori fund për ju. Tani është vetëm për gjyshin. Ju të tërë më kam poshtë. Hajde shpejt. Zbrisni. Hajde. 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 Hajde.